është mendimi juaj e, për ata individë që vetë qeverisjen e kanë kuptuar si vetë shërbim? Mendoj se në këto veçërbimet tona ka mjaft pasqyra. Dhe t'ju them të drejtën, habite, psa ata njerëz nuk e shikojnë vedin në to. Pushti gotat plot me verdheni të këndoj, njerëz nga të këtuar të festoj.